18 que me puso el Duarte. Dekja gjyshës në tronditi të gjithve. Shkoj me një mbusqeshi të letë në bus, e lumtur që la pas veti djallën e vetë. Kaluan 10 ditë nga vdekja e saj, e babushi gjithë një më shumë për mërzitet. Pak po hanë, pak po flenë. Saj po vjen të na për mushli. Mirë se të vi. Kur thanë të së të vi? Tash me njerë, dhe që shimis. Hynë të lutëm, vishi robet e reja. Qka kam të vishë? Mirë jam edhe kështu. Ndroj të pak të në këmishëm, për herë të parë për na vjen miku në shtëpi. Kete drejtë. Nesër po hinë provim? Po, no, nesër. Pa keq të ra këtë provim, gjithë me vdekje në gjyshës. E vërtet. E gjyshe i me dashur, nuk i arriti të gëzot të dhimit të bankës. Po, por në basi e pa dhe një herë. Mirë se na erdhe. Vdeq plaka? Po, vdeq. Zoti ju lashnosh. Ju faleminderit. I dua emrat dhe kush janë ata. Urdhroni. Urdhroni të hymë brenda. Zotet lash nash. Kosh nash. Urdhroni. Se ende, si mi mi qasu, e pashtë e udhës që të vidhë të shprejhin mushlimet të mija. Ju falim derit, patëm planifikuat i u thrasim një natë, por... Edi, a për ditë në tregoj, kako, i dje radha, edhe asaj pune. Si sërt zonja juaj? Pati dëshirë, por nuk mundi, të merë rishti dhe më koka. E ka nga mërzia e djadit, e ka të rënditur burgosja e djadit. Rënd në erdhë, por duhet të mburemi dhe t'i përballojmë disi. Pa sakrifica, Kosova nuk shlirohet. A njihemi ne të dy? Unë juve... Jo një. Edhe mua me duket se të kam parë dikun, por disi... Prishtina u bo qyteti madhë. Por në ndjerë, alengoj gjatë. Mua në nëm ka vdekur dy herë. Njerë kur më burgosën, një inspektor i policisë kur më borin pytje, më tha se të ka vdek nëna. Dhe unë i besova. Gënje shtraja ti më kushtoj shtrajt mua dhe familje sime.
24 vjet mbeta në mërgim. E po, ajo ka qenë metode udhbes. Metode udhbes. Metode shkaut. Por këte, kur ta bësh shqiptari? Shqiptarët, kur kam pas pozicionet e veta, janë mundua të shpëtojnë autonomin që kishëm. Bile, edhe Lazrim Bashkimin. Ato iluzione kishin qenë të rrejshme. Edhe ndoshta kanë gabuar diku. Kur dikush punon për armiku, burgose vret vëllezrit e vet, këti nuk mund t'i themi se është gabimi i lehtë, se zakonisht gabimi i lehtë edhe falet.